Ju jeni minoritar, apo? Po. Edhe kryetari aktual që është aty është minoritar. Varet që është deklaruar. Po çdo thënë minoritar, minoritar në Kosovë. Ai ka një pasaportë grek. Ja, prit. Ai ka pasaportë grek. Në shtetas tjetër, po çdo thënë minoritar. Jo, jo, minoritet. Do të thënë Benderi nuk atere, nuk shkon të kundërt. Atëre ta bëj pyetjen më thjesht. Jemi Beleri, jo Beleri. Dua të them çfarë jam. Atëre është minoritar. Beleri. Jemi. Apo jo, Beleri. Beleri. I Mara është minoritet. Zoti Rakipi, termi i zonave minoritare ishte një term i diktaturës së Hoxhës. Sot Koventa kuadër që Shqipëria është pjesë e saj dhe Ligji Shqiptar për mbrojtjen e pakicave kombëtare i 2017-s e sqaron. Se cili ka frikë ta themi pse kush se cili se cili do të thotë. Mesotaj si erdhi herën e fundit. Do them shutiti në zonat minoritare. Në ju ka term kohë minoritare, minoritet dhe pakicë është njëta fjalë. Njëra është latinisht, tjetra është shqip. Mesotaj v shutiti në bashkinë në qytete që jetojnë në mënyrë të konsiderueshme qytetar që janë të etnisë grek, që ndjenë veten të etnisë grek. Etnisë grek. Ju e ndjeni të tillë dhe... Po. Pra... Unë jam shteta shqiptar dhe shtetas grek. Po e ndjenë veten grek. Grek. Dhe etnisë grek. I deklaruar e etnisë grek. Dhe ju me doni që kjo është pakicë, i Mara është pakicë greke. Unë mendoj se në bashkinë e Marës bashkë jetojnë në mënyrë harmonike dy komunitete. Jo, jo. Komuniteti shqiptar dhe komuniteti si elen. Unë jam pjestar i komunitetit. Ore, nuk është të turp të jesh edhe minoritet, edhe minoritar dhe grek. Nuk kam përder. Bile dhe po do të dishtë, unë për shumë banoj në një vendlindje ime, është nga një vend që dy kodra e ndajnë nga Grekia dhe për shumë e quen vorje e pire dhe atë pjesë aty. Kush e quen vorje e pire? Grekët. Grekët e dhe kanë ardhur korqa me këtë thonë e gjithë. E quajnë Po vorë e pirë është ajo? E kanë. Ju nuk e quani vorë e pirë. E pirë i veriut është. E pirë i veriut është një term gjeografik. Po. Jo vetëm atë, jo në atë kontekst, jo në atë kontekst. Është gjeografik. Nuk ajo është në kontekst i Grekis. Zoti Alem atë. Jo nuk e lëm. Nuk ka asnjë zyrtar grek, asnjë gazetar serioz grek që të merret me këto terma minoritet. Me termin e vërëjëpirë. Me mërëtet Ike, ike, vërëjëpirë në futa unë tani për... Që që e mund vërëjëpirët, më nga që jam një... Nga kolonja mund të kjojnë. Edhe korqa. Si që është i lirë, që është edhe pirot. Ska është? Jo, vërëjëpirët në kontekstin tjetër, e në tonë tani mos bëjt të paditurin. Që është pjesë e Greqisë. Kishtë edhe kengë të më dha. Ata që njerës jeshojnë në të kontekst... Ata njerës jeshojnë në të kontekst në Greqi dhe në Shqipëri, janë 5% e popullsisë. Në Imar, ka minoritet grek i dashur Beleri? Në Imar, ka qytetar që vetë identifikohen si grek, si helen. Pra ka minoritet grek? Termi minoritet është një termi të i kaluar. Se kam unë zhumë këtë që përgëm gullë. Gëngull, se doktori thotë që nuk ka minoritet aty. Kush doktor? Berisha. Ja ta ndjekim. Po nuk e vendos Berisha. Sinkronie, nuk e vendos Berisha aty. Po ke, ka, se ka kovenda ndërkomtare. Regjia thashë... Ka kovenda ndërkomtare dhe ligjë... Zhurma se Himara është minoritet, është absurditeti më i madh historik. Askush më shumë se himariotët nuk janë lanë gjak për identitetin e tyre kombëtar shqiptar. Një pjesë e fshatrave janë bilinguale, flasin edhe shqip edhe greqisht, as gjuha, as mikstura, nuk e bëjnë kur Himarën gjë tjetër verse bastion i shqiptarizmit. Kjo është një deklarat pas vizitës Mitsotakisit e doktorit dhe ai thotë që djepi shqiptarizmit dhe nuk është minoritet aty. Si i thua doktorit dhe një, e pranon apo jo? Djep pak më i madhë kur i në dy. A? Djep pak më i madhë kur i në dy, se të drejt ka doktorit. Doktori e shkon nga në vetë, unë nuk jam njëri i fundi që do i thoshja, apo unë them dhe deklarojmë si përjes etnisë greke, një pjesë dërmuese e qytetarëve mariot e ndjehen vetën grek dhe bashkëtojnë me komunitetin shqiptar. Doktori ka mendimet e veta që unë s'mund t'ia imponoj. Shiko, që në këtë dhe nuk kemi me doktorin jemi në një koalicion, por nuk ndajmë në të njëjtat çështje të njëjtat mendime. Besoj se jetojmë në demokraci. Se thuhet edhe ajo shprehje e famshme. Zonë monetare nuk ka pra, zonë monetare. Grek lindë dhe nuk bëhesh. Nuk është i mjaftueshëm me vetë deklarimi. Që i Mara nuk është zonë në nuk është zonë, nuk ka zonë. Jo, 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 jo,
ka dhe ngarkes më të fortë se kaq. Grek lind edhe nuk bëhesh. Dhe etnia nuk është me vetë deklarim. Unë për shembull mund të doja të vetë deklarohesha. Kudo në botë vetë deklarimin, se nuk bën analizë ADN-je njëri. Por nuk më konsideron njëri kanadez, jo, pra, nuk më je pasaport, nuk më je sigurisht me shtetësi. Po e pra në shtetësi pra po. Ti nuk të konsideron njëri në shtetas kanadez, po ti ke të drejtë deklarosh je kanadez. Duhet po duash dhe irlandez. Me deklarimin e ke tundin. Sot në botë mund të identifikosh dhe si femër po duash. Edhe jam i till. Por ka një rregull, çfarë më thon jam i till. Shteti konsideron të till. Po, shteti të konsideron të till. Shteti. Po kush më njeh si do të? Nuk kanë si më shteti, shteti po të jam shteti, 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 dokumentat, shteti. Po kushdo të konsideron se po provoj ti të jesh nga Tajvani që la vjen. Po nuk ti jesh i till. Do më falni, duhet të përgjigjem në 2 minuta. Po patjetër. Nocioni kombi te Greqisë te sipas tu që vjen në Greqinë lashtë ishte një grup njerëzish që kanë të njëjtat zakone, të njëjtin gjuk, të njëjtën fe dhe banojnë në të njëjtën territor gjeografik në mënyrë për bëjnë kombin. Është dhe termi amerikan dhe me gjunë të qytetit. Po, në amerikanët e shotëm... Që është në antikitetë, për? Po, në amerikanët e shotëm thonë... Kjo është përgjimë dhe tani. Jo, amerikanët... Nuk kanë dyshuar. Amerikanët e shotëm thonë që një grupë njerëzish që banon në një teritor geografik në mënyrë të vazhdueshme dhe përfaqësojnë dhe njëta interesa, mund të përbëj kombë, është kombi amerikan. Ne, si pasë në qionë të vjetër, e ndihem vetën që kemi fe, zakone dhe gju, Elenë. I përkasim kombit. Ka një problem. Sot koncepti kombit është lidhur me koncepti e shtetit, është shtet kombi. Sepse austriakët, po të hysh në origin, mund të thuash që janë Gjermanë, austriakë. Sot po diskutohet edhe kombi kosovar, në shumë kazëra në Kosovë, jë thonë duhet këtë një kombi kosovar. Sepse që nga shekullin 19, kër janë kryuar shtetet moderne, janë identifikuar me kombi dhe koncepti e shtet kombi. Dhe mund vjen mirë që ju thoni, si që thoni, që personat vet identifikohen si grek, jo se janë grek. Dhe ky është një hap pozitiv në kuptimin e mirë kuptimit me njëri tjetrin. Pra, nuk thema ma që nuk dhe të identifikohen. Nga revolucionin borgjeze, deri sot, kërë kërë shtetit komp, ka ndryshuar, sot e shtetit murti etnike. Në kjo biset që bëmë ne, është a që vjetruar, mendoj unë, në këtë kuptimin etnike. Përse që nuk e ndryshuar një njëri? Sa nuk ka kuptim, mendoj, në duhet më të vazhdoni. Po, po, ne nuk kemi qytetar amerikan. Unë kam qenë në New York, në Kalifornin, në 2000, në ishe në Kalifornin, në 2000, në nashoqeron dhe një grua shqiptare. Ma lejo të tregoj, po. Do më të rëzhë, po në lejo të mendojmë në nashoqeron dhe një grua shqiptare që kishe 3 vjetë në Amerikë, dhe ne njëmë se kishim kolege. Ajo në shëqëron të. Dhe kur në prezentonin në universitet të tje, thoshin këta janë shqiptarë, kjo Linda është në New Yorku, nuk thoshin shqiptare, 3 vjetë kështë e. Nuk thoshin kjo shqiptare, është në New Yorku, ajo që e Amerikanë, dhe ishe me dokumentat regullë ta. Kjo është, si jo. Po flasin për një gjithjetër. Ne sot kemi konventa që kemi... Pak vjetë më parë, jo, jo. Rëmbyen pushkët, ma nëzirë dhe njerë foton, kjeta qikoja bilegaj, foton e maskuar, rëmbyen pushkët, erdhen të armatosur. 94. Po, po. Këto janë incidente që ndodhin në sot. Dhe shteti grek nuk i dërzoj prokurorit shqiptar, një minut. Nuk i dërzoj numret e armëve, se do të shikojnë se që do ndodhë. Do identifikoj që njerëzit. Dhe, jaku e ke, këta erdhen, po këta nuk shkojnë në Kaliforni. Unë jam dakord me ty. Këtë vishemi mirë, shkojnë në Amerikë, një njëri që jeton të rëvit. Këta këtu, erdhen dhe organizata mavi dhe vrau... Organizata mavi të zonë dhe greqinë, në zonë vetë në Shqipërinë. Jemi në vende, po jo, po tani, po të luajmë tani me idejnë. Organizatat ekstremiste greke vrasin politikanë grekë. Urdo? Në Greqia? Po. Po letë vrasin? Po vrasin në Greqianë. A i ka ardhur dhe ka vrarë në teritorin e Republikës Shqipërisë? Ne tani jemi antartë NATO. O zotri, po lemo antartë në vetë. Pretendime teritoriale nuk mund të ketë. O zotri, ata kanë ardhur, zotri. As Greqia Shqipërisë. Ata kanë ardhur të armatosur dhe kanë vrarë... Po mirë, ma e të bëjmë luftë. Ushtarakë Shqiptarë. Po dhe luftë, përshë. Po lera këtë, që zhëmë e të nëjo. Zotri, me Kalifornine. Ne kemi një problem shumë të madh që po u thellua në këtë temë, kjo të regon... Do ikim tani? Jo, do pësin. Po themu në diçka vetëm. Në qofë se Shqipëria zhvillohet,
bëhet e mirë ekonomikisht, zhvillohet, sigurohen të gjysma e Greqisë do deklarohen Arvanitas. Pra, du të merim me zhvillimin e kombi ton. Kanë duhet e kunder. Du të merim, më dëgjot të në diçka. Deklarohen Arvanitas në sot, që janë Arvanitas. Në vënd, ne duhet të zhvillohemi, të përparojmë. Sa më shumë zhvillohemi, aq më shumë dojmë vitikojmë me Shqiprinë. Sepse që ndo sot, i lëmë fare këta. Ty po t'ikin shqiptarë që këte po ndryshojnë emrin. Ty t'ikin për ditë shqiptarë. Ikin dhe ikin një pjesë ikin dhe me urrejtje. Dhe thonë se këte më sytë kur. E malkuar qofë. Pra, çështja e kombit, çështja e etnisë janë çështje delikate. Ka një rregull. Duam ne që t'jemi një komb. Duhet t'jemi një komb. Po diskutojmë një gjë tjetër. Pra, ata zhvillojmë i marrë, zhvillojmë Shqipërinë, faktin, jo i minutë. Se ekziston më këtë teren, pra. Jo, jo, ekziston tereni që vjen grupi i kamufluar e gjitha dhe vret ushtarakët shqiptarë. Dhe akoma nuk ka përgjegjës, pra dhe. Po, diskutojmë një gjë tjetër, jo këtë, këto ju keni shumë të drejtë. Dhe edhe Beleri ka të drejtë në këto që thotë. Por këtu kemi... Kam lidhje në zotëri me atë histori. E kemi shkjaruar. Ju tani, pse konkret, pse nuk bët një emision në dhe... E oqëm, s'ke lidhje. Pse se bët një emisionit? Po sepse sot ju e një kandidat atë. Po, jam kandidat. Dhe mua, po t'isha votu sa ty... Duhet vendos popullë. Po t'kisha këto dyshime, nuk t'votonja. Zotëri, po t'isha banor aty. Po t'shikonja këto, unë nuk shkonja votin. Pra ti lëm të votojnë i Mariotët. Nuk je, atere unë po t'a gjoj dhe unë E ka thënë gjukata tre erë. Po qatë, unë qatë... Moralisht. Jam shumë i pasër moralisht... Po, jam dakor. Ka ki pasër, ke shikoj në shuj, shikoj... Te familje dhe të vrarve të tuash, ore, unë s'kam lidi me të... Ju keni vajtur? Po, unë s'kam vrarë njëri. Dhe nuk jam akuzuar. Jo, nuk jam akuzuar. Ti je akuzuar. Jo, nga gazetar. Mjen kej. Nga gazetar. Jo, nga drecia shqiptare as njerë. Ty ka dash prokurorit Futenburg. Vetëm se si kanë sjellë grekët një... Vetëm se Greke nuk i ka sjellë numrat e armëve. Prekurori nuk më ka marrë asë njerë të pandeur. Ikim, kësaj teme, ikim. Jo, nuk do ikim. Vazhdo. Nuk më ka marrë asë njerë të pandeur për atë. Kjo është temë tjetër. Êshtë dëshira juaj. Nuk flasim për këtë, flasim, kjo është temë tjetër. Jo, teme për bashkë të se ja. Jo, jo, tu kemi të bëjmë një krim, do të sjaroj pa tjetër pozicionën zotria. Po pra, unë nuk kemi të bëjmë pastaj me deklarimin e njështë të jemi pa faqë. Nuk jemi a sjaroj pa faqë, më thashë. Po më thatë për moralin, do dhe moralisht. Moralisht, jo, jo, të thashë, jo për moral, jo. Të thashë moralisht në një pikpamje tjetër. Nëse unë, jam i pa faqë. Dhe akuzohen për një gje, unë do t'i vete t'i thema t'i tjetër. Unë kam familjen ti me zotrin e i marë 2015, kam vajzën ti me jetoj atje. Dhe pra t'i thoni dhe do vija në Shqipëri të kandidoja. Më njofi njëri, më shkoni, jam i që mundur, nuk jam në regu. Nuk kemi ne vretje. Po kini vretje, se tani po mere një gjushë në emisionit. Unë jam tu për të përgjigju të gjitha pjetjeve dhe u dëgjoj. Me këtë të parë në Zoti Vangjeli, ligjërisht nuk është ndaluar të kandidoj, pasi kanë kaluar 10 vjetë që përshkon ligji i dekriminalizimit. Do me thënë, unë e pash thjesht, u përpoja dhe shkojnë thjesht një problem moral nështë shumëti. Për mua si votus nëse do ishe atje, kajqë. Dhe për ju është e rëndësishme, sepse të gjithë kundështarët uaj, dje ishte Berisha kundështarë juaj, ju angritënte dhe ju adresonte personalisht, sot janë socialistët e ngrenë një gjithësit. Asë njerë, Zoti Berisha. Kështu që, po je praja sa po e more një dëshmin nga Zoti Rakipi, që aji, edhe si pas zakonit të ti, që Zoti Berisha nuk ka folur kur për mua. Po je pra sa po ta dha dëshmin një njëri që e ka dëgjuar vetë një gjithë të tilë. Po më po akuzat atë ti kanë ngritur. Akuzat, fillimisht. Ere e parë që e ngritur akuzat ishtë 2015. O, zotri, po jo më. Po Berisha 2015 ishte peshkënist. Po po, ere e parë që e ngritur. Si qanin ata për peshkëpin të një? Po këta politika shqiptare është që? Edhe majtas, dhe djadas, që një të gje. Të akuzojnë të i kur të duen, të që akuzojnë kur të duen. Zoti Rakipi, era e parë që jam akuzuar në Shqipëri, këtë qështje ishte kur isha kandidat 2015-ën. 2015-ën, Zoti Berisha ishte pensionist. Nuk ka se si të më akuzonë. Nuk ka ndodhur. Po thot, 94, 95. 94, 94. Por isha 22 vjeqë banoja në Kipro. Ska se si të jenë marë, Berisha me mua.